Surja e Nasr, Medinase, tre vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Kur të vi, ndihma e Allahut dhe çlirimi i Mekës, dhe ti shohësh njerëzit duke hyrë në fen e Allahut, grupe, atëherë, madhëroje me falenderim Zotin tënd dhe kërko falje nga ai, se ai është vërtet pranuesi madh i pendimeve.